Në lidhje në arsimtarve shqiptar, thonë se vërejtjes shumëta për gabime në tekstet mësimore ka kohë që janë dërguar në adresat e institucioneve kompetente. Kreu i lidhjes arsimtarve shqiptar, Nuhi Dardishta, nuk nguron të drejtoj gishtin nga Ministria Arsimit dhe Shkencës, e cila, si pas ti, jo vetëm që nuk po i hesh nga përdorimi këto tekstet të debatueshme shkollore, por leon përdorimin e mëtejshëm të tyre. Si pas ligjit afati, 5 libra, do të 5 vite, për një libër, nuk do të përmirësohet, mirë por ne nuk e shohim edhe tash se do të ketë përmirësime. Pra gjitha ato libra që janë me gabime, përveç libri i shoqërisë që u përmirësua tërheq nga botimi atëherë para 3 vite, të gjitha librat me gjitha ato gabime ende janë në përdorim. Reagime ka pas vazhdimisht, por si duket të ne në Maqedoni, reagimet duhet të bëhen për të përmirësuar diçka, duhet reagime vetëm me bojkot. Historiani Skender Asani e ndërlidh problematikën e teksteve shkollore me mungesën e institucioneve shkencore të shqiptarëve në të kaluarën. Asani, i cili drejton Institutin për Trashëgimi Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve, thot se ka disponim që këto probleme të tej kalohen dhe që kjo çështje të fitojë epilog pozitiv për shqiptarët. Ne në bashkëpunim me Institutin e Historisë të Tiranës dhe Prishtinë e kemi dëshmuar që kemi vullnetin dhe kapacitetin që t'i hymë kësaj pune dhe kemi përkrajnë edhe të ministrit të aktual të arsimit zotëni Abdulqaqim Ademi dhe t'na përkra në këtë synimin tonë që këto tekste mësimore sa më shpejt të tërhiqen nga përdorimi dhe të hartohen programe tjera të cilet pastaj do të reflektojnë në tekstet mësimore ku nuk do të ketë fyrje, nuk do të ketë përçarje. Ndërkaq, në Ministrinë e Arsimit dhe Shkencës thonë se kërkohet një analizë dhe rrugëzgjidhje për mos përsëritjen e gabimeve, por po ashtu këmbgulet që të japin përgjegjësi të gjithë ata që janë të përfshirë në procesin zinxhir të botimit të teksteve shkollore. Ministri Ademi ka dhënë urdhër me të cilën të gjitha institucionet relevante në Republikën e Maqedonisë që ka të bëjnë me këtë problematik, duke filluar nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, institucionet tjera, pa pse jo edhe shoqatat e ndryshme, shkollat, që të bëjnë një analizë të detajuar për të gjetë një zgjidhje të përhershme ligjore në intervenimit e reja në ligjin për tekste shkollore, duke filluar nga roli dhe detyra e autorit, duke vazhduar dete antart apo dete komisioni recenzus se cili të abartë përgjësin e vetë. Si pas njohësve të kësaj sfere, tekstet e kontestuara shkollore të cilat ende janë në përdorim, janë të mbushura me gabime të shumë të gjuhësore e materiale, por edhe me elemente monoetnike. Në disa raste, ka edhe përshkrime që tinglojnë fyese, ndaj etniteteve të caktuara përfshirë këtu edhe shqiptarët.